Dije ishte njoftuar më herët, më tregoj pak si erdhi njoftimi që do kalojnë presidencë për të marrë nderimin absolut. Të thëmë të drejten, kishe pite që dokumentacioni jemi një aprovum nga këshilli Qarkut, këshilli Bashkjake, edhe Qeçata Dashamir dhe Kangë Shkodrane, edhe disa firma, shumë firma, ishin dërgun për në presidencë. Mirë po, kalun shumë vite, dhe me në fund, për mu i respektuar i vëndërum presidenti Zoti Ilir Meta, para 4 ditësh, 5 ditëve me njoftoj presidenca, më pandjen një presidenca, e Zoti Meta, sa po ka firmosur dekretin për titullin e lartë, dhe edhe kombit. Po. Dhe ta në drejtë nuk emocionova ka qëmë, sa nuk disha a është e vërtet, a është e vërtet, apo mësash putë në njëri duke qesh me mund. Me nduat për kamerat fshet? Në është pasirë se unë jam su një hangër, kamerat fshet. Ja, është shpet tjilë, edhe thash, edhe, e bilet ku shkejnë shmi, i të mjërës, shu, dhe e marë të eshte ta mos ka dash po talë, dhe të ishtë për pa, e gjithë familja që Amili ishte e bindu që ishte kamera e fshet, jo. Dhe, po jam e tash nuk ka kamera e fshet, dhe tash po ishte zonja asaj vajsë, asaj gruzë, dhe tash se ishte kshetare presidentit. Dhe tham, o me të vërtet ashtu në odhi, lej përru nuk përra gati, lej përru për se sa njërës duhet qëjtë në teke palati për gatave, sepse ati e më përru të kurimje. Ishe i vetë që të kërohet me titullit në njëri kombit. Edhe, për të thanë drejten, knatësia zakonisht e male, me pas shef, me këzru qdo artist, në Flavio. Jo, bujar. Problemi është që e meriton qdo artist që e meriton, me që jemi të lërat e fjallet. Faktikisht është puna gjysëm shekullë, a puna 50 vjetë, 28 vite në skenë. Edhe, unë nuk kam pushu, faktikisht nuk kam pushu asë njerë. Absolutisht kam pushu asë njerë. Ajo që më trëmbë, Zoti Qamili, në këto momente është fakti se ndoshta për 20 vjetë do të shojmë ca emra që do marrin në çmimin deri i kombit që janë të frikshëm. Ja, inshallah, kjo s'ka me ndodhë. Flas nga këto reperat e çuditshëm të sotëm me zi, po presë të shofë në një nga këta të marrin çmimin mjeshtër i madha, deri i kombit, në çudit kse natyre. Nuk e dim kush do jetë president pas 20 vjetë, shqy që letë mos marim premtime që si mbajmë dot. Zoti Qamili, më lejoni një pytje, a patët një këngë, një mendim, ku ishit në palatë brigadave që morët atë titullin, përsho që keni pare dhe pjesë nga repertori juaj me presidentin e Republikës, sigurisht është një moment edhe nostalgjik në retrospektiv, besoj. Po aje është moment e me të thanë drejten dhe Flavio më kujtu publiku Shkodranë. E pse, ava, e shqiptarë, këptohet, ava e ata që janë në emigracionë, që të më kanë përkramë, është vite më radhë, kanë duhet rukitur për mu, kanë ardhur, kanë ikur nga puna shumë shpejt, e më ardhë për në koncerte e tjere, e tjere, kanë lanë shumë punë të tjera për mu, e më ardhë, në gjukë kanë të mija, e tjere, e më kujtu. Më kujtu.